me thanë që duhet me operonin urgentisht sepse femija po vdiste brenda meje. Kur me operuan ndjeva atë që filloj të qante, mendova që gjithsa është në regull, por u gabova, ajo jetoj vetë 3 ditë pastaj vdiq. Përshëndetje si çdo njeri dhe unë kam historinë e jetës time, por dua ta ndaj me ju pjesën më të vështirë të saj. Jam 23 vjeç e martuar, në marrëdhënien tonë gjithçka shkon mirë. Një vit më parë morëm lajmin më të mrekullueshëm që një çift mund të marrë, isha 7 zan. Ishte lumturia më e madhe në jetën e një njeriu, bekim nga Zoti, një dashuri pa kushte, një zemër që rritën brenda meje. Koha kalonte, në gëzoheshim akoma me tepër, na kishin thënë që është vajzë dhe po rritet shumë e shëndetshme brenda meje. Çfarë lumturie, një princesh do zbukuron të jetën tonë. Mbremja na zinte duke folur për të se si do kujdeseshim, si do ta vishnim, projektonim ditët që ajo do vinte në jetë, madje kishim vendosur që ajo do flinte në krevatin tonë. Sa shumë leviste brenda meje, qeshja me vetën dhe e quaja grindavecja ime. Sa më shumë afroheshin ditët, aq më e lumtur isha, nuk i friksohesha lindjes as dhimbjeve, mendoja vetë momentin që do të mbaja në krah. Isha në javën e 32 të 7 zanis. Atë natë nuk ndihesha e qetë, kisha dhimbje në fund të barkut, mundohesha të qetësoja vetën se çdo gjë është në rregull, por thellë brenda e ndjeja që diçka e keqe do ndodhte. Kur erdhi mëngjesi, dhimbjet më shtuan, nisem tek doktori im, me bëri një eko dhe me tha që gjithçka shkon mirë, je në muajin e 7, femia po rritet shëndetshëm, mund shkosh në shtepi. Kur i thash që jam në javën e 32 dhe ndjej shumë dhimbje, atëherë me tha që duhet të shtrohem me urgjencë në spital. Shkova në spital, me kontrolluan dhe me thanë që rrezikoj lindje të parakoshme. Atë natë me mbajtën me ilace, të nesërme me bën egon morfologjike. Foshnja ime jo vetëm nuk ishte e shëndetshme, por ishte nëmpesh dhe kishte problem me zemrën, e ureva vetën time në atë klasë. Me thanë që duhet me operonin urgentisht sepse femija po vdiste brenda meje. Kur me operuan ndjeva atë që filloj të qante, mendova që gjithsa është në regull, por u gabova, ajo jetoj vetë 3 ditë pastaj vdiqë. Lindi vetë 1.3 kg, kishte probleme me zemrën, me shtyllën kurrizore dhe kush e di sa gjëra të tjera. Sot jetoj me dhimbje dhe pyes veten pse.